Me ndërimet e larta në 19 vjetoj në rënje sot janë përkujtuar dëshmorët e kombit të Beamir Memaj nga zhuri në Gjatëfana nga Vërmica dhe Ajdin Ramana nga fshati Kobaj. Respekt për të ndëruar këta dëshmorë sot filloj me homazhet në varrezat e dëshmorëve në Landovic, ku tani më pushojnë Beamir Memaj në Gjatëfana dhe Ajdin Ramanaj dhe mbetën të pavdekshëm të kësaj toke u tha gjatë homazheve sot në Landovic e ku përkujtuar dhe këtu ishte edhe vetë kryetari i komunës Prizrenit Ramadan Muja, kryesusi Kujtim Gashi, kryesit dhe antar të shoqatave të dalë nga lufta, ishin pranishëm familjar të tyre, miq, invalidë, qytetar të shumë të drejtues të degës, së organizatës së ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe të tjerë. Me këtë rast kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja tha se na jemi këtu për të përkujtuar pjesën më të lavdishme të kombit ku nësaj të gjakut të tyre sot ne gëzojmë lirinë. Për të përkujtuar me krenari, me dhembje po se po për humbje në jetës së tyre, po edhe me krenari për veprën e tyre që ja kanë kushtuar dheut me armët e tyre, ju kundërvu me ndrej okupatorit të shekullor, lufta për çlirimin definitiv të vendit nga sundimi i huaj. Dhe ishin pikrisht këta dëshmorë të kombit, bashkë me luftëtarë të tjerë që janë sot gjallë, invalid, veteran të luftës, që luftuan me përkushtim të madhë për çlirimin definitiv të vendit. Prandaj ne sot po gëzojmë këtë liri krejt në sajet të gjakut të tyre të derdhur për lirinë e Kosovës. Ne ju kemi borxh dëshmorëve, prandaj vazhdimisht i përkujtojmë me ardhjen këtu në varrezat e dëshmorëve dhe të vjetrit po dhe të rrit inspirohen dhe marrin përvoja se si mbrohet atdheu, duke aluduar në luftën heroike të këtyre dëshmorëve. Adili Memaj, familjar, me emocionet të shumë të evokoi kujtime për të rënë duke theksuar sa ta do të mbeten personalitetet që i nderon kombi dhe kënderim u bot, pasi që ata nuk kursyen as rënin e tyre, por as jetën për ditët e sotme. Sot bëhen 19 vite nga rënja e dëshmorit Beamir Memaj, kushoririt vllaut dhe djallit tonë. E ndi mikrenar dhe mikrenar për rënjën e ti për lirinë e Kosovës. Përderisa bashkëtëtari i dëshmorëve Malush Fanaj përkujtoj së pari nismat dhe luftimet e betejve që i patën të përbashk këta në përkohë lufte, atër kur atë ranë për të mos vdekur kur. Dati ka qeni punësuar me familje me kretë në Zvicër, edhe kam ditë që ka ardhë në Kuksi, kam qeni njëftum. Në rrasin kur ka fillu luftimet ka qeni 27, dhe thonë darkë, funi darkë, asë mëngjesi 28, luftimet kanë qenë shumë të ashtra, në gjati ka marrë pjesën në fshatin Buqe, ati ka qarë rëthimin, ku me shuk të vetë kanë lonë disat vram, pas ta i ka vazhdu rrugën dhe vranë rrugën e Bjeshkës, ku këta e qunë Lugi Gjeracinës. Ati mas 8 dite kemi gjithë ku fumën, edhe e kemi prunë me disa shuk që kemi qenë me marrë ati. Bashkë me neve ka qenë Gjevat Berisha, Bedri Hoxha, Gjilbar, Kresinqi, e qërem Memaj. E kemi marrë ku fumën, e kemi dunë dhe të dhe kemi bojnë vërimin e tyne. Unë i përkujtoj për jetë atë rast edhe gjithë dëshmorët. Këty në lavdiu qoftë u kisha bo lutje gjithë institucioneve, pa marrë parasysh kush i merë dhe që i ka, letë punojnë pak ma shumë se inshallah na nemin gjaukit tyne. Dëshmorët e Beamir Memaj, në Gjatëfanaj, Ajdin Ramanaj, do të përkujtojnë gjithmonë me pjetet është porosie për gjithshme gjatë e ditës e sëtme.